Liderët partijak vazhdojnë të heshtin rreth porosive që u tha zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Matthew Palmer. Në takimin e zhvilluar me ta në ambasadën e SBA-s në Prishtinë në fillim të kësaj jave, siç raportoi Klan Kosova të njëjtën, amerikani kishte pyetur përfaqësuesit e partive politike mes tjerash se çka ofrojnë ata në këmbim të njohjes nga Serbia. Por kryetari i AK-s, njëherësh kryeministri i vendit Ramush Haradinaj, të premten refuzoi të flasë rreth porosive të Palmer, derisa ajo tregoi qëndrimin që pati në bisedë me zyrtarin amerikan. Po marrveshje ligjore obligative për një herë reciproke me Serbinë, jo marrveshje bazu as në territor, as në kufi. Ato janë do të thotë vetëm kamuflazh për ndarje, pra për ndarjet e Kosovës. Jo, Kosova është ajo, është akme të shkurtit, edhe po pajtim, jemi të interesuar në pajtim. Duke mbetur tek tema e dialogut, kryeqeveritare edhe njëherë ftoi opozitën që të aktivizohet në përmbylljen e nismës për rezolutë në kuvend. Ky dokument që është propozuar nga partitë opozitare do t'ia ndalonte secilit person, qoftë ai presidenti, që të flasë me Serbinë në Bruksel për kufijtë e Kosovës. Jemi duke u vënë. Ne vazhdojmë me folë çka s'bën, po nuk kemi kanxhierin në një opsion, edhe realisht po e do pshojmë veten atë në planin e jashtëm. Mirë është me u votu rezoluta. Ndryshe, qeverisi ka mbetur në tentativë votimin e parlament i ekipit negociator me Serbinë, në krye të cilit ka propozuar të jetë zëvendës kryeministri Fatmir Limaj.